Kala i kapiteni i skuadrës së Beslidhjes. Ju jo pa humbur kohë me formacionet e skuadrës të dyja skuadrave në kategorinë e parë për të bërë pjesë e skuadrës së Kamzit. Starton sfida, janë pikërisht vendasit me topin e parë. Ndërhyn aty Lekaj. Më pas është numri 22 Kamzi. Provohet ky krosim në drejtim të zonës aty ku është Rezi me kokë, shkon jashtë tentativë. Vjen topi Karakacit për plasjen e njërin nga mbrojtësit. Shumë brenda zonës Hepaj e kthen në qendër, kontrollon gjën një. Pasimi është për Frashin, e fut drejt qendrës zonës Malindi. Hysa, lëviz mirë Hysa, goditja, krejtësisht e gabuar. Çfarë shpërdoron Vilfort Hysa? Njëherë ky është momenti. Ka patur një kontakt mes Smilajt dhe numrit 16. Gabon Mario Morina dhe nuk ka më kohë, thot Andri Koçi, mbyllet 90 minuti.